Komisionerin Evropian Johannes Hahn e kanë pritur sot në Shkup dorëheqja e deponuar, por jo edhe aktivizuar e kryeministrit Nikola Gruevski dhe çështjet e pasgjidhura të pastrimit të listës zgjedhore dhe mediumeve, thekson radioja Evropa e Lirë, duke cituar ministrin e jashtëm të Holandës Bert Koenders, vendi i të cilit nga ky fillim vit është kryesues i radhës i Bashkimit Evropian, se zbatimi i marrëveshjes politike të qershor-korrikut, zgjedhjet e lira dhe të ndershme në muajin prill, si dhe implementimi i epërsive urgjente reformatore janë vendimtare për kthimin e mirëbesimit të publikut në sistemin politik. Ndërkaq, rrjeti televiziv Al Jazeera rikujton se vitin e kaluar qeveria Gruevski u gjet përballë akuzave se ka bërë mbikëqyrje të paligjshme, ka ndërhyrë në punën e medias dhe të gjyqësisë, ka falsifikuar zgjedhjet, kurse emërimet në postet më të rëndësishme i ka bërë sipas qelësit familjar dhe të ortakërisë. Akuzat, rikujton ky televizion i njohur, kulmuan me publikimin e transkripteve të përgjimeve të cilat Gjoja i ka bërë qeveria e që publikut ja paraqiti opozita. Gruevski ka hedhur poshtë të gjitha akuzat dhe pohon se është viktime e komplotit. Analistët mbrojnë qëndrimin se vendosmëria me të cilën Gruevski dëshiron t'i mbajë zgjedhjet është shenjë bindjes së tij se VMRO-DPMNE-ja ka për të triumfuar sërish.